Në kuadër të javës së dytë të kategorisë superiore, Tirana ka arritur një fitore minimale në kryeqytet ndalushnjëse duke i u falur një 11 metrësh të saktë kapitenit Gentian Muça në pjesën e parë. Bardhe Blut erdhën në këtë ndeshje që u sol për sportdashit drejt për drejt në kanalin e dytë të televizionit shqiptar, pas barazimit pa gola në javën e parë me Laçin në kryeqytet, ndërsa Lushnja pas fitores 1-0 që arriti në shtëpi ndaj Kuksit. Fati i kësaj ndeshjeje u vendos në favor të Bardhe Bluve me një 11 metrësh të saktë kapitenit Muça në pjesën e parë. Pjesa e dytë nuk ka sjell gola të tjerë dhe Tirana ka mundur Lushnjën me rezultatin 1-0. Në takimin tjetër të së dielës, Besa dhe Teuta kanë shënuar nga 2 gola dhe kanë ndarë nga 1 pikë secila. Kampionati kombëtar i futbollit është rikthyer të shtunën në normalitet me ndeshjet e javës së dytë të kategorisë superiore dhe ato të javës së tretë të kategorisë së parë. Në kategorinë superiore janë luajtur 3 takime dhe Laçi ka mundur në shtëpi 1-0 Partizanin. Kastrioti është mundur me një gol të vetëm në ballsh nga Bylisi, ndërsa në Kukë skuadra vendase është mundur 1-3 nga Vllaznia. Pas javës së dytë renditjen e kategorisë superiore e kryeson Flamurdhari me 6 pikë, ndjekur nga Teuta, Laçi dhe Tirana me nga 4 pikë dhe 6 skuadra të tjera me nga 3 pikë secila. Të shtunën pasdite janë luajtur gjithashtu edhe ndeshjet e javës së tretë të kategorisë së parë, ku spikantën rezultatet Al Petroli Dinamo 1-1, Pogradeci Tomori 2-1, Apolonia Burrelli 0-0, Elbasani Shkumbini 2-1 dhe Tërbuni Luftëtari 0-0. Pas 2 javëve të para, renditjen e kategorisë së parë e kryeson Apolonia dhe Elbasani me nga 7 pikë, të ndjekura nga Butrinti, Pogradeci Tomori dhe Veleçiku i Koplikut.